Përshëndetje edhe për ju, Verben, përshëndetje për gjithë shikuesit që janë duke na ndjekur. Jemi direkt nga gjimnazi Gjevdedota këtu në Prishtinë, nga fotografit, ankesa të cilat kemi marrur. Kemi parë që në këtë shkollë është duke pikur ujë pra brenda një klasë të kësaj shkolle, e cila ka bërë që në fakt të jenë kushtet e rënda për nxënësit të cilët kanë në mësuar aty. Ne i pyetëm edhe nxënësit e kësaj shkolle, të cilët e konfirmuan një gjë të tillë, mirëpo që sipas tyre tashmë ata nuk janë duke mbajtur aty mësimin, ndonse nuk ishin të sigurt, por thanë që më duket se është duke mbajtur tani më nxënësit kanë kaluar në një kabinet të kësaj shkolle, ku aty është duke u zhvilluar mësimi. Ndonëse pra si pas tyre, gjendja asaj klase vazhdon të mbetet e njëjtë, pra ku kushtet nuk janë të përshtatshme për të mbajtur mësimin e tu. Neve sigurimi në fakt na largoj nga shkolla, po ashtu dhe nga obori shkollës, kjo për shkak të mungesës së drejtorit si pas tyre, pasi që ende nuk ka ardhur, dhe në pamundësi pra të flisni me të, ne nuk mundëm të hymë brenda në klasë për të verifikuar gjendjen. Ne mund të provojmë edhe drejt për drejt, mirë po si duket pra mungesa e drejtorit dhe krerve në fakt të shkollës ka bërë që të ketë vështirësi në komunikimin tonë të imi me ta. Mirë po që klasa cila pra e ka atë problem, si pas në zënzve, ndodhët në katin e tret, ku për ditë të tëra është duke vazhduar ende gjendja e tilë. E, që di shtarë që timi i rojës, që nuk bënd të yni, sepse nuk është drejtori këto? Po, në fakt thanë që si duke drejtori do të vi më vonë dhe nuk është dikush tjetër. Zëvendës drejtori do të vi pas dite, kështu që nuk është askush me cilin ne do të mund të bisedonim pra për gjendje në shkollës dhe nëse vizitëse do të regulohet pra ambienti brenda asoj klase. Ne nuk kemi qëllim që të bisedojmë askën, ne kemi qëllim tym dhe të shojmë gjendje në klasës, ku mësojmë fëmijët. Është e pa imagjinueshme miq. Vetëm mund të hyjmë dhe të shohim gjendjen. Po, vetëm ta shpjegoj për shikuesit tanë. Nuk dëshirojmë dalim para kamerës, mirë po që na e kanë. Është pa imagjinueshme miq që institucionet publike. Kemi vetëm sigurimin e shkollës, të cilët nuk dëshirojnë prononcohen pasi që sipas tyre nuk është përgjegjësia e tyre, mirë po që ne ishim vetëm deri tek hyjmja e shkollës, ku pra nuk na u lejua të vazhdojmë më tutje. Mirë, vetëm ta shpjegoj për shikuesit tonë, është e pa imagjinueshme mi që ende në institucionet publike nuk kuptohet një detaj që është shumë i rëndësishëm, e që ka të bëjë me çasjen e medjave në hapësirat ku ne mendojmë që është duke ju bërë dikujt të padrejt. Realisht, nëse fëmijët janë në një ambient ku porrjedhuj nga çatia, po pikuj nga çatia, atëri që ne do të shkojmë e do të verifikojmë. Nëse është bërë evakuimi i fëmijëve, si që kemi tash informacionin, atëherë bie, atëri që ne si media kemi drejtë që shkojmë të qasemi dhe të shkojmë se si ndodhë që në një objekt të ri, që kjo objekt është i ri, nuk e di, e di sa randa ti kuru inaugurua kjo objekt i ri i shkollës Gjevdedota. Ka një vjet, dy vjet, tishtë një më shumë. Do të verifikojmë për pak kuru inaugurua objekt i ri. Çfarë duhet të them? Nëse është objekti i ri, natyrisht që ne kemi drejt sërish shkojmë, ta shohim, sepse si ka ardhur, si është bërë, si bëhet që një objekt i ri të degradoj kaq shpejt sa të rrjedhui brenda, edhe të detyrohemi të kthehemi tek kovat poshtë në dysheme, poshtë çative. E gjitha kjo ndodh për shkak se njerëz të cilët udhëheqin në institucione e keq kuptojnë vetveten, mendojnë që mediave duhet të mund të tregojnë se kur duhet të kenë çasje, kur duhet mos kenë çasje. Ne përfaqësojmë interesin e publikut. Unë jam i bindur që në interes të secilit qytetar që po më ndjek momentalisht, është që ne të shkojmë tym aty për ta verifikuar apo rjedh, apo s'po rjedh uj, apo pik, apo s'po pik, se më fakt rjedhja është tjetër mua vetë. Për të thrasë fillimisht drejtorin drejt për drejt, e kam numrin e drejtorit të Gjevdedotës, e thrasim drejt për drejt, e shohim a ka dalë në punë, ku është, si po kalon, si po shkojmë punët, ora është 8. Ma thrisë një regjia drejtorin. Nuk dua këngë tash, dua atmosferë nga shkolla dhe dua drejtorin. Esoj që ta kemi drejt për drejt. Ato më
gjithë kam mirë. Ekipa, jeni drejt për drejt. Alo. Përshëndetje, drejtor. Ha? Po flas me drejtorin Azam Jaha, po? Alo. A kam telefonuar tek drejtori Azam Jaha? Përshëndetje, unë jam Arben Ahmeti, jam drejt për drejt nga televizioni Kanal 10. Po flas me drejtorin e shkollës Gjevdet Dota, apo? O, së pëndizohet mirë, nuk po di kush je, së ka mirë të mirë, zonë. Mirë të ta thrasun tash kështu, me e lidhje të drejt për drejt. Përshëndetje, drejtor. Përshëndetje. Jam Arben Ahmeti, drejt për drejt nga kanali 10. Shpesoj që nuk po ju pengoj fillimisht. Po, urdhëroni. Apo flas me drejtorin Azem Jaha, drejtorin e shkollës Gjevdet Dota, apo? Po. Jam Arben Ahmeti, gazetari mëngjesit në kanalin 10, në televizionin 10. Jam drejt për drejt tek shkolla, drejtor, kam pasur një foto që më ka ardhur nga nxënësit aty të një klase ku po pikon ujë nga çatia. Jeni në një uri për këtë zhvillim? Po, patjetër. Çfarë po ndodh aty, drejtor? Ka pikuar, ne kemi po pekesën njoftimin DKA. Ata kanë ndërmuar se shumë shpejt do të ndërmarrin masa për sanimin e gjendjes, por në qenë se nuk ka në kontraktues edhe punë këtu për shkojt pak sa zorë. Ne ju kemi ndru vendin, zonë dhe në një kabinet për në mujtë me zhvillimin për tesim se mund. Por që të si pa qitet një kërtinim, sepse mund të jetë i tonë suvatimi ose që që në mundje... Në qartë, nga qatia, po? Ka po, kanë hypë disa herë e punëtor teknik edhe ashtu në qëtë rëzike që mund të rëdohen edhe mund të kanosë, që kanosë të rëziku, për me po, por nuk janë njësë ekspert të kësaj, që është që e kanë pasu aty ku ka mujtë ato fullës dhe kështu është të një. Por objekti është i ri, apo jo, drejtar? Ka dhe probleme tjera që i keni hasur, apo kjo është problemi parë? Ja, vetëm këtë vetë, kjo të kanë dohë, për para pikon të në... Në hola tjetë e bulesa në plastik. Dësa tash po pikon këtë pjesën tjetër, si duket kure kanë po mundimin, ashtë pjesës plastike, në hol, mos diqa kanë po, dhe ne nuk jemi një uri për të, du tjetë njësë ekspert, kërë me dhe kërë me mëjtë me rritu i zemljen. Mirë, shërë e tha në DK, nuk ka momentalisht kompani për më mbajtje, jo të... Na e kemi qurë një optimin me shkërin prej momentit kërë kemi hasë në të problem. Mirë, e qartë, drejtor, realisht do të ashojmë tarë se cila do tjetë përgjigja e DK-së, do të turuven klasi me dikën nga DK-ja. Falemderi shumë. Sa di, unë nuk është do të më kjo shkollë, por më kanë thënë se ka dhe shkolla tjera ku pikojnë. Do të kemë drejtoreshëm për pak drejt për drejt. Falemderi shumë për gatishmërin. Ishte drejtori i shkollës Gjevdet Dota, me linë e ndë me pamin nga shkolla, e dua drejtoreshën e arsimit në Komunën e Prishtinës, Besiana Musmuratin, për të folur për gjendjen e shkollave në përgjithësi, natyrisht edhe për këtë shkollën. Nërko, regjia nëse mund të më gjeni, numër të Zeqir Hashanit, është rektori Universitetit të Gjakovës. Kam një muhabet me rektorin e ri, është emruar shumë shpejt, do t'ja uroj drejt për drejt, edhe natyrisht do t'i them që mediat nuk janë armiq të popullit, sepse ka ndodhë një zhvillim interesant atje tek shkolla. Do t'a shohim bashkë për pak, tek Front Online është lajmi. Nizveliu, kolegu, në fakt e kishte publikuar një lajmë fantastik nga rektorati i Universitetit të Gjakovës. Të tathë, jemi duke e thiru, drejtoreshën e arsimit. Thank you.
Jemi duke telefonuar drejtoreshën e arsimit në komunën e Prishtinës. Pse është kash? Nuk do të më dëgjoj dot, as unë nuk do ta dëgjoj nëse. Jo, është pa mund shpeta dëgjoj me këtë kualitet. Jepni mua numrin e drejtoreshës. Të përgjumur, thot, çdo mëngjes, nga shtëpitë të nxënësit dalin. 2-3 libra në çantë prej zoris, se zdurohet profesori. Fantastike është kënga. E nuk na përgjigje drejtoresha, me siguri janë në takimin e mëngjesit. Do ta provoj edhe një herë. Bisedova me drejtorin unë, e konfirmojmë fakt gjendjen, do t'i shkruash edhe ti që t'yni t'merë një pamje, pasaj do t'bëjmë një story, se do t'flasni, do t'flisni me komunën e Prishtinës, unë nuk arrita ta kem drejtoreshën e arsimit në Prishtinë, por do t'keni ju gjatë ditës dhe do t'bëjmë një story për këtë shkollën Gjevdet Dota dhe për gjendjen e objekteve tjera në për gjithandej komunës e Prishtinës. Nuk po e dëgjoj dot Sarandën. Nuk e di nëse Saranda më ka dëgjuar mua. Saranda më ka dëgjuar? Po tash po dëgjoj Arben. Nëse mundesh edhe një herë? Jo, thash që bisedova me drejtorin. Drejtori e konfirmoi gjendjen. Ajo çfarë duhet bën ju është që t'i shkruani drejtorit tyri të merrni pamje aty. Dhe shkoni pasaj te komuna, të flisni edhe me komunën, me që sipas drejtorit këta kanë njoftuar me kohë komunën. Po pritet që gjendet kompania cila do të bëjnë ndërhyrjen. Por sdo qoftë ju do të hyni edhe brenda, do të shihni, do të merrni pamje dhe do të flisni pasaj edhe me drejtorinë e arsimit në komunën e Prishtinës. Faleminderit shumë Saranda.